2020, një vit i vështirë për mbar globin I cili u përshtat me një ritëm të ri jete. Shkaku bë koronavirusi. Një vit mbrapsht do të mbahet mend në kujtesën e njerëzimit. Durrësi gjatë 2020-s u desh të përballej me një tjetër moment kritik pas atij të tërmetit të fundëntorit 2019. Pa marrë ende frym, nisi përhapja e COVID-19 dhe masat e mëdha për ta frenuar infeksionin. Një qytet ku natyra është treguar dorëlëshuar dhe ku nuk mungojnë intelektualët dhe figurat e nderuara. 2020 është në ikje, së bashku me trishtimin që solli, me shpresën që do të nisë një vit më I mirë. Disa nga personalitetet e qytetit bregdetar nuk frymojnë më, por ata lan pas emrin dhe veprën e tyre që do të jetojnë ndër breza. Në këtë vit u ndan nga jeta, mjeku I njohur Ali Sula. Shkrimtari dhe studiuesi Mojkom Zeqo. Kryetari I parë I shoqatës Durrësi Halil Myderizi. Mësuesi I nderuar Ramazan Beja. Shkrimtari dhe regjizori Gjergj Vlashi, deputeti dhe ish drejtuesi I Komitetit të Parë Pluralist në Vruz Çela, emra që mbeten dhe do të kujtohen me respekt nga qytetarët dursak.